Me të edhe një arë bëja. Trajner. Përshëndetje, Mora. Deshta me pyetë, është thonë që minimalisht objektivi i këtyre kualifikuesve është që na të mbesim të tretët. Nëse nuk mbesim të tretët, a ka ndërhiqje morale prej selektorit, apo duhet presim na që ta shkarkojmë pas disa dështimeve radhazi? Po, nuk e di tash nëse është ky dështim me fitore me Gjeorgjin, barazim me Greqinë, edhe nuk është bisedua, as nuk është fol për ndonjë shkarkim apo për një ndërheqje. Do të thotë ne jemi të mësuar të kryjmë këto ndeshjet e shtatorit. Po flas në fund të kualifikuesëve nëse nuk arrim objektivin. Por ne nuk e dim tash në fund kualifikimeve si do të përfundojmë. Ne pretendojmë edhe qëllimi jonë është që spaku të jemi mbi Gjeorgjinë edhe Greqinë. Do thotë këto dy rezultate janë të mira për ne, pikërisht ndaj këtyre dy kundërshtarëve. Në fund kualifikime mbetet shifet se çfarë pozite do të jemi. Faleminderit. Faleminderit Agan, faleminderit. Sudina, pyetje tjetër apo? Falenderojmë zotrin Saite për gatishmërinë e tij si zakonisht. Suksese ati edhe